Pa dyshim që edhe në programin e lëvizjes dhe vendosje, bashkimi kombëtar, që është më shumë se bashkimi për Shqipërinë, shihet si intens historike, të cilën nuk e përzjedhim ne, po na përzjedh ajo neve. Pra, aq e thellë është, sa që nuk mund thuash që këtë çështje e përzgjedhi si një produkt të dëshiruar, po përkundrazi në ecjen e përbashkët ton përzgjedhësh prej saj. Andaj programi vetëvendosës është po ai, dhe alternativa jonë qeverisë është po ajo, andaj edhe synimet tona vazhdojnë të mbeten të njëjta. Mirë po, ne përdorim gjithnjë më shumë mënyra, gjithnjë më shumë mekanizma e instrumente për ta realizuar qëllimin e njëjtë. Të bëjmë hapa drejt afrimit e integrimit me Republikën e Shqipërisë dhe të ndihmojmë shqiptarët kudo që janë në Ballkan që të faktorizohen sa më shumë e sa më shpejt. Për shkak se fundja nuk na përket neve si politikanë t'ua përcaktojmë fatin shqiptarëve të tjerë, por të jemi në shërbim të tyre që ata të çlirohen e të emancipohen e të vendosin vetë për atë që ua don zemra e ja u thot menja.